Skandali publikimit një ditë më parë në televizionin Klan për shitjen e qumshtit me kimikate në tregjet dhe rrugët e qytetit të Lushnjës ka detyruar policinë bashkiake dhe inspektoriatin e higjienës të ndërmarrin një aksion për heqjen nga qarkullimi të këtij produkti. Qindra litra qumësht janë sekuestruar dhe janë derdhur nga policia, e cila ka marrë shkas nga kronika e transmetuar një ditë më parë në televizionin Klan. Marr shkas edhe nga kronika e televizionit Klan mbi produktin e qumshtit që tregtohet në rrugë. Dhe që nga analizat e qenës epidemiologike ka konstatuar kimikate konservante për të mos prishur, duke filluar nga dita e sotshme, çdo produkt që tregtohet në rrugë do të sekuestrohet, do të azhizohet. Veprimi i tyre ka hasur në kundërshtimin e blegtorëve dhe fshatarëve të cilët janë shprehur të irrituar me mos lejimin e tregtimit të qumshtit. Kanë kanë mos qumshtin pa njeriu kush e ka mos qumshtin. Mund të qumshtin tjetër ku kanë pajtum, kanë kanë mos qumshtin, nuk di çon se ka shku qumshti. Ku han qumshti? S'të kanë njerëz ta njoftoj përpara që më dilni rrugut. Ne ku do vëm? Unë jam mesmur me xhan, unë me ato ushqejm. Qumshti i cili shitet në bidona plastik dhe jashtë standardeve të sigurisë ushqimore nga analizat e bëra, ka rezultuar se në përbërjet e tij ka patur një substancë kimike që i zgjat kohën e skadencës. Ky nuk është rasti i vetëm kur produktet blegtorale shiten në kushtet papërshtatshme dhe bëhen një rrezik evident për shëndetin e konsumatorëve.